Sa herë në javë, muaj, duhet të ndëroni qarqafët që të qëndroni të pastër dhe të shëndetshëm. Ndoshta nuk e kishit menduar, por qarqafët mund të përmbajnë shumë baktere dhe mikroorganizma nëse nuk ndërohen shpesh. Kjo për shkak të djersës apo dukurive të tjera. Frekuenca e larjes së qarqafëve varet edhe nga sezoni që ndodheni. Në verë, qarqafët duhet të ndërohen më shpesh, rreth një herë në 3-4 ditë, ndërsa në dimër një herë në javë. Përveç qarqafëve, duhet të ajrosni një herë në javë edhe dyshekun dhe jastëqet sepse janë burim i pafundëm mikroorganizmash të dëmshme, të cilat ndikojnë në shëndetin e çdo kujt, sidomos të fëmijëve.